Tani, festat e fundvitit janë shoqërohen edhe me këto festat e punës, kudo apo jo. Ankthi më i madh çdo Tani punonjësi. Për festat e punës, glam total apo minimalizëm? Në varësi të vendit. Domethënë ne duhet kuptojmë një herë e mirë që njeriu duhet vishet sipas vendit, qoftë fest pune, qoftë fest me familjen, qoftë vetëm po të dalësh, duhet vishesh sipas vendit. Në momentin që është shumë interesante, po e bëja këtë bisedë me një kolege të motrës sime, e cila po më pyet Onini çfarë mendimi ke, çfarë të vesh. Më tregon emrin e një restoranti që do shkonin, i thash jo. Ajo donte të vishte një xhaketë me xixa, i thash, nëse do të lësh nam dhe do të bëhesh si tuar diskutimit tavolinës, bëje. Ama për këtë vend nuk shkon kjo. Kur u ndrua, ishte ndruar më vonë, i thash pikërisht për këtu, do veshësh xhaketën me xixa. Që kështu glam në rast se ambienti është glam, dhe minimalist në rast se ambienti është minimalist. Dhe nga ana tjetër duhet njohësh kolegët. Momentin që ti e di që kolegët e tu nuk janë shumë glam, nuk ka ngelur te darka e fund vitit për ta treguar sa glam mund të jesh dhe ti. Kështu një ambientin, ky është suksesi.